الدنيا هي في يديه الدنيا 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 لمن هي في يديه الدنيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فالندريم دل أفضات أتي تكوين الله وتفوشي بلوت صلوات دل سلامة درغوي متى داشر رتون محمد عليه السلام. تندروا النظر دل موترة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فتكوى من سريش نواج دن أميسيون وتونا مس أبيكلا بسيش يتس ما أميسيون إرادس شكره وتم ما أتات تسلة تلوم تروين. Të ndëruar vëllezër dhe motra, nuk ka dyshim se njeriu kur shoqërohet me njerëzit të cilët e bëjnë të lumtur, atëherë ai ndihet mirë, ndihet i gëzuar. Në të kundërtën, kur sprovohesh dhe shoqërohesh me njerëzit të cilët nuk të bëjnë të lumtur, nuk të bëjnë të gëzuar, atëherë njeriu ndihet jo mirë, ndihet i dëshpërum, ndihet jo i disponum, ndihet i brëngosur, i pikëlluar. Andaj duhet kemi kujdes të mos shoqërohemi vetëm se me ata të cilët na lumturojnë. Edhe Allahu te baraka ve teala e porosit pejgamberin alayhis salam dhe besimtarët në surën Nisa, ajeti 114. Fala taq'udu ma'ahum. Allahu dhul jalla thotë ju mos ulni me ta. Mos u shoqëroni me ata të pafet, me ata hipokritët, munafiqët e kështu me radhë. Ibn al-Qayyim rahimahullah kur flet për shoqërimin me njerëzit të cilët të bëjnë të lumtur dhe me njerëzit të cilët nuk të bëjnë të lumtur, Ibn al-Qayyim rahimahullah thot: nëse sprovohesh dhe shoqërohesh me një njerëz i cili nuk të bën të lumtur, atëherë bën përpjekje që sa më shpejt të largohesh nga ky njerëz dhe lutë Allahun te baraka ve teala që të zaventsoj dhe të jap shoqëri të mirë. Allahu te baraka ve teala në Kur'anin famlart në surën Kehf ajeti 28 porosit dhe thot: wala tuti' men aghfalna قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان امره فرطا. الله فوقي plot e porosit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe pastaj të gjithë besimtarët, thotë dhe ti mos ju përul, mos ju nënshtro, mos u shoqëro me ata njerëz të cilët zemra e tyre është nga flet nga përmendja Allahut dhe e pasojnë epshin dhe punt dhe halli i tyre është shumë i keq. Nënthot Allahu te baraka ve teala na porosit që të mos shoqërohemi dhe të largohemi dhe të jemi sa më larg prej atyre njerëzve të cilët janë larg prej përmendjes Allahu te baraka ve teala. Janë të atill që e pasojnë epshin e tyre, janë robrit e epshit dhe veprat e tyre janë të këqija, janë në gjendje të keqe. Allahu na porosit të largohemi prej këtyre njerëzve dhe ne nuk duhet t'ju përulemi, as nuk duhet t'ju dorëzohemi të tillëve, e as që duhet të lejojmë që të harxojmë kohën tonë, respektivisht jetën tonë, se koha është kapitali jonë, o vetë jeta jonë, duke e shpenzu jetën tonë me njerëz të padobishëm. Imam Shafiu rahimahullah thonte: inna thaqila la yajlisu ilayya fa adhunnu anna al-ardha tamil fil jihati allati huwa fiha. Thot Imam Shafiu rahimahullah, ju lutem të ndëruar dëgjojini këtë fjalë madhështore. Thot kur un ulesha, kur kisha rastin më ul me një njeri të pa dobishëm, me një njeri jo produktiv, thët kisha përshtypjen që toka anon të ka ana e ti. Dhe më thonë, aq e ka përjetu rond, ulljen dhe shoqërimin me njerin e pa dobishëm Imam Shafiu, sa që thët, unë e kisha përshtypje se toka anon të ka i njeri, ka i njeri jo i mirë. Po ashtu edhe Amashi, apo Amash, një pi ulemave të matë hadithit, kur ka pa njerëzit e pa dobishëm, jo vetëm që nuk ka leju të shoqërohet me ta, jo vetëm që nuk ka leju të mos humbë kohën me ta, mirë po ka thënë, e ka bën një dua, është fjala për ajetin Allahu te baraka ve teala në surën Duhan ajetin 12: rabbana kshif anna al adhaba inna mu'minun. O Zoti jon, largoje nga ne këtë dënim se ne je besimtar. Do të thot Imam Ameshi e ka konsideru dënim shoqërimin me njerëzit e padobishëm.
Mendaj dhe me hum kohën me njerëzit të cilët nuk të lumturojnë, nuk të bëjnë të ndihesh I gëzuar, I harreshëm, nuk të mësojnë gjërat e dobishme, Imam Ameshi e ka konsideru dënim. Për ato ka thonë, Rabbena kshif anna l'adhebe inna mu'minun, o Zoti jon, largoje nga ne dënimin në këtë rast, largoje nga ne shoqërinë jo të mirë, largoje nga ne njerëzit të cilët nuk na ofrojnë neve dobi, inna mu'minun, se ne jemi besimtar dhe nuk meritojmë dhe nuk na ka hije që kohën tonë të hargjojmë me njerëzit të cilët nuk janë produktiv. Që të përmbylli këtë porosi, ju të ndëruar vëzër dhe motra, do t'jemi të kujdesshëm. Nëse nuk dëshirojmë të jemi të pikluar në jetën tonë, atëherë do të bëjmë kujdes dhe do të kemi kujdesin e duhur që të mos shoqërohemi. Vetëm se me ata njerëz të cilët na lumturojnë dhe të largohemi prej njerëzve të cilët mund të e kenë efektin e kundërt, mund që të na zhgënjejnë, të na brëngosin, të na pikllojnë, të na hidhrojnë, të bënë shkaktar që të na devijojnë dhe të na largojnë nga rruga Allahu te baraka wa taala. Elusim Allahun dhul xhelal që të kemi dobin këtë botë dhe botën tjetër prej gjërave të cilat po I dëgjojmë. Të na mundson Allahu që të jetojmë me këto porosi deri në takimin e radhës. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. لمن نبني ونحن إلى ترابي نصير كما خلقنا من ترابي أرى الدنيا